Unë isha të ulë poshtë. Isha dëshmu një pi kafe. Merri i djallë, edhe më tha, hajde, tha, se ka shkel kamioni, tha, babën të. Po, më i thash, ula poshtë. Kur e pash shtri. Pyeta të shefit e policisë, tha, ne nuk dim gja, tha, tash erdhë, tha, se në këtë punë ja të verifikom. Ma tepër, unë nuk di gja, se kush është ajo, tek është ajo, nuk e di. E ka zanë kamioni pra thanë. Kamioni. Edhe ka ikë, as nuk ka nalë, as e gja. Ka rrëtë zdorët ka kenë. Ka rrëtë zdorët. Ka thënë zdorët në të. Ai ai se e shkeli, po, të nalo, përgjigjet. Po jam me ikë ashtu. Mirë, nuk bën me ikë ashtu. Se ai do të ketë edhe për vete, keq do ta ketë. Dhe të ndalte si njeri, bëde damin që ka bë damin, flite me ne dhe u sharoshëm çdo gjë, po me shkel, me ikë. A sa është zogni se po. A njeri e ka pa. E s'ka bë një herë. E si mbos. Megjithatë, ja kena lënë verifikime të shtetit policisë. Tha do të verifikon na, tha tash tash ta kanë dorë shefët e policisë, nëse kena parë gjë në dorë, se pa parë gjë në dorë, ne kishim dalë, nëse s'e kishim dalë, ne kishim marrë targa. Edhe i kishte kapë vetë. Tash i shtetit tha përgjigjet nga tha, do ta verifikon me na. Këtë punë, tha. Ka pas, më thonë drejtën, ka pas një stres se ka naqin aty, më ka thonë drejtën. Deltë në fjalë, në për këshull, edhe më lavë pak. Edhe, kur më thonë se i ka ra kamioni.